Në Durrës ka nisur procesi i rindërtimit të godinave që u shëmbën pas dëmtimeve të pariparueshme si pasojë tërmetit të fund nëntorit 2019. Dy pallatet e para ku ka nisur punimet për hapjen e themeleve janë ai në Bulevardin Dyra, i njohur si Pallati i VIP-ave, dhe Pallati pas drejtorisë së policisë vendore Durrës. Këto godina do të ngrihen në të njëjtin trull. Kryetaria në detyrë e bashkisë Durrës, Emiriana Sako, shprehet se kjo është një shenjë mirë, duke thënë se aktualisht po zhvillohet procedura e lieve të ndërtimit për këto dy pallate. Kjo është një shenjë shumë e mirë për gjithë banorët që janë prekur nga tërmeti dhe për gjithë punën që është bërë deri tani, qoftë për bashkinë Durrës, ashtu dhe qeverinë shqiptare që ka pasur një impenjim maksimal, me thënë drejtën, për qytetin e Durrësit. Fillimi i punës në dy objektet e para tregon që ky proces, i cili është goxha i vështirë, rindërtimi i pallateve, do thotë që ka nisur dhe do të shkojë, domethënë do të ecim me ritme shumë të mira tani që ka filluar. Dy objektet e para janë lidhur kontratat për fillimin e punës, edhe me firma zbatuese dhe me mbikëqyrësat. Ne po përfundojmë procedurën e lejeve ndërtimit, pasi patjetër duhet ndjekur gjithë hapat ligjor të dokumentacionit përkatës. Dhe do të fillojmë puna në objektin pas policisë dhe në bulevardin e Durrësit, bulevardin Dyra. Përsa i përket afateve, kryebashkia ka sqaruar se janë përcaktuar në kontratë, por duhet patur parasysh që duhet kohë fizike për ndërtimin e tyre. Ato janë caktuara në kontratë, e cila ndiqet nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit. Ne në të gjitha kontratat kemi punuar me afate minimale, por nuk duhet të, domethënë, lëmë më njan faktin që do ndërtohen godinat e reja 6-7 kate dhe ato kanë nevojë patjetër për kohën e tyre fizike për të pasur një proces të duhur të ndërtimit. Në dallim nga kryeqyteti, ku procedurat e tenderimit i kryen vetë bashkia, në Durrës, gjithë procesi realizohet nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit, duke përjashtuar autoritetin vendor nga ky proces.